Bujqësia si ishte dhe ku po shkon? Për këtë do të flasim në këtë hapësirë të ndëruar shikues, duke marrë shkase edhe nga një publikim i bërë një ditë më parë nga kryeministri i vendit Rama në rrjetet sociale. E shohim regjiona ndihmon ta shohim në ekranet tona në këtë momente ku ai thotë 2022 shi jo vetëm rekord absolut i eksporteve bujqësore. Regjia, ju lutem na ndihmoni ta shohim, po ja ku e shohim, po edhe realizim i objektivit ambicioz për $500 miliard në 78 vende të botës. Por ambicia jon është të kapim $1 miliard dhe ta bëjmë Shqipërinë 2030 kampione të Ballkanit edhe në eksporte bujqësore. Dhe pastaj disa që fshatin e shohin vetëm me dylbit e mediave thon ka vdekur bujqësia. Ky raportim ose ky publikim i kryeministrit Rama në rrjetet sociale sigurisht ka prodhuar edhe reagime që ne do të kemi mundësi të ndjekim gjatë diskutimeve që do të bëjmë në studio me zotin Edmond Panariti, ish-ministër i bujqësisë, antar i kryesisë së Partisë së Lirisë, drejton edhe komisionin për bujqësinë, dhe zotin Alban Zusi, ish-zëvendës ministër i bujqësisë, aktualisht drejton qendrën e eksporteve shqiptare. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Dhe po e nis me ju zoti Panariti. Si e lexuat këtë përshkrim që bëri kryeministri Rama për sektorin e bujqësisë? Unë do dëshiroja që për çështjen e ecurisë bujqësisë të shpreshë institucioni i cili është përgjegjës për statistikat e bujqësisë, që është Instati. Dhe në këtë moment që flasim, Instati nuk ka bërë ende bilancin e një viti të vëllimit në total të prodhimtarisë bujqësisë shqiptare përfshirë dhe eksportë apo vlerën monetare që ka rezultuar nga ky produkt bujqësor. Në këtë pikpamje, pa u shprehur Instati, do të ishte spekulative dhe e nxituar që ne të dalim në përfundime ndofta që nga ndonjëherë do të na bëjnë që të rishikojmë më vonë ato deklarata. Keni parasysh Shqipëria është në një monitorim, sepse ne jemi tashmë në hapje të kemi hapur negociata dhe shumë shpejt do ulim edhe për kapitujt e bujqësisë dhe të ushqimit. Dhe që në momentin që ne ulemi, ne do të paraqesim një fotografi reale të vëllimit të bujqësisë shqiptare, numrit të krerëve, sipërfaqe të mbylla, numrit të pemëve frutore e tjerë, dhe kjo është kryesore. Duhet kemi shumë kujdes në raportime virtuale. Raportime të cilët aq më tepër nuk vijnë nga ekspertët, po vijnë nga politika. Politika jo vetëm sot, po kudo ka tendencën e saj për ta zbukuruar. Dhe kjo është jo vetëm karakteristikë për politikën tonë, por edhe për politikën botërore. Pra ne duhet dëgjojmë ekspertët, duhet dëgjojmë statisticienët dhe aq më tepër ka dhe një metodologji të Eurostatit, e cila e detyron Instatin ta zbatojë atë në vlerësimin e vëllimit përgjithshëm të prodhimit komtar të bujqësisë, përfshirë pasaj edhe elementët zinxhirë, që është agropërpunimi, eksporti dhe vlera e shtuar. Në unë u njoha, pash që paralelisht me prononcimin e kryeministrit, është shprehur edhe një ish-zëvendës ministre. Po, do të ndjekim pas pak atë, po do doja të merja një reagim para prak të dyve, pastaj dhe mund të analizojmë. Do thoja, shikoni, kini shumë kujdes, sepse kemi kaluar vetë këtë histori. Unë kam qenë bashkë me Albanin në drejtim të atij dikasteri. Po, njihni mirë, po jemi këtu në studio sot. Duhet të keni parasysh që po i fryve do t'i kesh vështirë për t'i shfryrë shifrat. Do t'i kesh, unë më kujtohet i ndjeri Gjergj Filipi, i cili vinte shpesher në zyrën time, dhe thosh, zoti ministër, kam trashguar të dhëna, të cilët në fakt nuk rezultoi fotografim real i bujqësisë shqiptare, sepse nuk ndahet kush është prodhim vendas dhe kush është prodhim importit, sepse ti mund të luash me këto shifra dhe prodhimin e importit ta shesh edhe si eksport, se në fakt ndodh kjo, e importon, i e vlerështuar, e rieksporton, po është ky prodhim shqiptar, a i faturohet kjo rritjes reale të bujqësisë shqiptare. Prandaj, shumë kujdes, sepse jemi në monitorim. Fryesh dhe nuk shfryesh dot, ose shfryesh, po bësh qesharak. Bësh qesharak dhe kjo është një gjë që ne duhet të evitojmë. Monitorime keni fjalën nga ndërkombëtarët gjithmonë apo jo? Ka një metodë, duhet Instati. Apo nga institucionet vendase? Ke Instatin. Instati ka një metodologji të matjes, natyrisht ai merr edhe të dhënat nga Ministria e Bujqësisë, po të gjitha këto kalkulimet, pastaj me indekset, me variablat që duhen përfshirë, siç është inflacioni, rritja e çmimeve e tjerë,
që në një farë mënyrë pas e të japin gjenë reale të rritjes, stagnacionit apo të rënjes, të apoj kjo institucion. Si shtë thash, gjithmonë politika është tunduar për të bëm bam bam. Është normal. Ne kuptoj. Do mundohet të të krijojë një diçka, por kjo është rrezik për vendin, sepse ti mund të paraqitesh të dhëna të cilët janë virtuale dhe nuk përkojnë me realitetin. Pra ju po thoni që këto shifra që janë publikuar nga kryeministri mund të jenë reale, po mund mos jenë reale, duhet të dëgjojmë institucionet e ngarkuarë. Dhe unë mendoj që për bujqësinë, për shkak të dhe peshës, i stati ndofta t'i dedikojë një dalje të veçantë në konferencë për shtyp. Vetëm sektorit të bujqësisë. Dhe duhet cilësi i pavarur. Po sepse ka marrë vëmendje të veçantë tash. Ju dini ç'po ndodh edhe të thotë që shiko, situata është e tillë. Kaq është rritja e prodhimit, kaq është rritja e vlerës, që rritja e vlerës me rritjen e vëllimit total janë gjëra të ndryshme, sepse vlera përcaktohet nga konjunktura dhe tregut. Sot një litër vaj ulliri mund ta shesësh 5000 lekë sa çka vajtur, po mbas një vite mund ta shesësh edhe 15000 lekë, 17000 lekë. Po një litër është. Ne kuptoj, po. Zoti Zuse, ju si i lexoni këto shifra që publikon kryeministri? Për ju janë reale apo edhe ju i merrni me skepticizëm edhe për ju duhet të dëgjohet instati? Atëherë, edhe unë dakordohem në këtë pikë që ne duhet të kemi shumë më tepër zënë nga instati dhe instati duhet të jetë shumë më i strukturuar në informacionet që jep.